Ja mendimi I Arber Hajdarit në lidhje me primin e sotëm dhe situatat e ndodhura gjatë këtyre ditve në Big Brother VIP Albania. Se mendoni ju se do të gjykoj Arber Hajdari ditën e sotshme? Meqense vetëm ai mund të jap mendim dhe opinion për sa I përket lojtares Olta Gixhari, a do të jetë I ashpër apo do të flasi gjërat që I mendon për të? Nëse çdo gjë do të shkojë mirë, atëherë mund të themi se Arber Hajdari ka një koment pozitiv për të. Sipas Arber Hajdarit, kush lën shtëpinë Big Brother VIP Albania ditën e sotme me tre vajzave dhe çfarë mendimi ka ai në lidhje me performancat që u bën përpara disa ditësh? Jo vetëm kaq, por të tjera dhe më shumë gjëra të bukura juve mund të dishni Big Brother VIP Albania.